38 shqiptar vijojnë të mbeten të bllokuar në pikën kufitare të Kapshticës prej ditës së premte. Emigrantët po përballen me kushte të vështira dhe temperatura të ulta. Siç e shikoni, mëshirë të fatit. Siç shihet, shumë prej tyre kanë ndezur zjarre për të përballuar të ftohtin. Burime nga autoritetet doganore bëjnë me dije se një pjesë e shqiptarëve të bllokuar në togën neutrale janë rikthyer në Greqi pasi kanë qenë të pajisur me dokumente. Dërsa të tjerve, u ka përfunduar afati i qëndrimit. Ndërkohë, gjatë mbrëmjes të së dielës, policia kufitare ka lejuar hyrjen e 17 personave, mes të cilve 3 gra e 2 të moshuar, që kanë paraqitur probleme shëndetësore. Ata ishin të pajisur me autorizime nga konsulata shqiptare në Selanik dhe ambasada në Athinë. Emigrantët me probleme shëndetësore e kaluan natën në spitalin e Bilishtit, ndërsa paraditën e së hënës janë nisur për në banesat e tyre, ku do të vetë karantinohen për 14 ditë. Ndërkohë në Kakavi, të gjithë emigrantët e mbetur në tokën neutrale janë lejuar të kalojnë drejt territorit shqiptar.